Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse gërhis gjatë natës, këto duhet a dini me pa tjetër. Gërhitja është një tingull i njërur dhe i vrashtë që kryohet kur keni blokim të pjeshëm të frimarjes gjatë gjumit për shkak të një problemit të caktuar. Shpesher gërritja mund të jetë treguës i problemeve serioze me shëndetin. Për më tepër ajo mund të jetë e bezdishme për partnerin ose partnerin tuaj. Më shumë se gjusma e të rriturve, gërhasin në një përjut të caktuar, kohe gjatjetës të tyre. Gërritja ndodhë ku rajri kalon në indet e fytit dhe shkakton vibrim të, të tyre, ndërsa merë një frymë pra ndaj kryot edhe a i tingull, karakterizues. Ndryshimi mënyrës dhe jetesës, si rënja në pesh, shmangja e alkolit, pares e të flini, ose fjetja në një anë, mund të ndimoj në ndalimin e gërhitjes. Simptomat Gërhitja shpesh shoqërojt me që të gjumit, i quajt u rapnea obstruktive e gjumit. Jo të gjitha ta që gërhasin kanë këtë të shregullim, por nëse gërhitja shëqërojt me ndë nga këto simptoma, është të këshilueshë të vizitoni nga një mjek për të shmangur prokesim të mëtejshëm, zhormë gjatë fjetjes, gjëndje të përgjumër gjatë ditës, vështjërsi në përqëndrim, dhimbje koke në mëngjes, dhimbje të fytit, gjumë jo të qetë, gullqime ose marje fryme gjatë natës, Tensioni lartë i gjakut, dhimbje të krarëror gjatë natës, gëritja juaj është aqër zhurmshme, sa keni ndërprer gjumin e partnerit, zjoni gjatë natës, sepse është duke ju marë fryma. Kur duhet të paracitën i tekmiku? Paracitën i tekmiku juaj nëse keni një nga këto simptoma, pas të mund të jenë të reguest nëse gërritja shkaktohet nga një gjëndi më e rëndë si që është apnea obstruktive i gjumit. Konsultoni me pediatrin nëse fëmia juaj kërhet, pasi edhe fëmijët mund të vuajnë nga apnea. Shkaktarët e apneas obstruktive të gjumit të këfëmijët mund të jenë probleme me hundën dhe fytin, bajamet e zjeruar, obeziteti i cili ngushton rrugët e frymarjes të këfëmijët. Shkaqet Shumë faktor si anatomia e gojës dhe sinuseve, konsumimi e alkolit, alergjit, gripi dhe pesha, mund të shkaktojnë gërritjen. Muskulli në kulmin e gojës, gjuha dhe fyti relaksohen. Indet e fytit relaksohen me sa mund të blokojnë pjesërisht rrugët të frimarjes dhe dridhen. Sa më ngushtë të jetë rruga e frimarjes, aqë me forcë bëtë frimëzirja. Anatomia e gojës Pjesa e qelëse të një bot dhe të ullët si në kushtim të rrugëve të frimarjes. Njërësit të cilët janë të shëndechëm mund të ke njëndet të tepërta në pjesën e prapme të fytit ku mund të shkaktojnë edhe në kushtim të rrugëve të frimarjes. Gjithashtu nëse pjesa tre këndore e indeve që varen nga qelizat e buta është e zjatur mund të pengohet qarkullimi i ajrit dhe të shtojt dridhja. Konsumimi alkolit, gërhitja mund të shkaktojt edhe nga konsumimi i te për të alkolit para gjumit. Alkoli relakson muskuit e fytit dhe ullë mbrojtjen naturale kundër blokimit të rrugëve të frimarjes. Probleme hundore Blokimi kroniki hundove ose ndarja jo simetrike tyre, mund të pëstoj gërhitjen, deprivimi privimi i gjumit, mos të fjetja mjaftuashëm, si dhe relaksim të mëteshëm të fytit. Pozicioni kur flini Gërhitja është më e vazhduashme dhe e zhurshme, kur flini shtrirë me shpinë, pasi të si në ngushtim të rrugëve të frimarjes. Nëndë kura naturale, kundrë gërhitjes, Gërhitja është një problem që prek shumë njërës në mbarë botën. Zhruma e bezdishme e gërhitjeve gjatë natës, pri shgjumin e qëto personi me të cilin ju ndani dani dhomen. Gërhitja ndodh gjatë thitis dhe nga rrugët e frymarjes. Zakonisht gërhitja konsiderohet si që regullim i gjumit, por si pas intensitetit mund të ketë pasoja serioze miksore dhe sociale. Në bot gjënden produkte të pa fundme kundër gërhitjes, por duhet pranuar që disa ndryshime në stilin e jetesës dhe receta tradicionale dhe naturale mund të ndimojnë në mbatjen në kontrol të saj. Mendra Mendra lufton inflamacionin dhe ëndjen në membranat e shtresës së fytit dhe flekrat e hundës, Rjedhimisht, ajo promovon një frymarje të letë dhe të qetë, kurat në mender, funksionojnë mirë dhe përgërhitin e përkoshme, që shkaktohet nga allergjit, a i riftot apo i thatë. Vaj u lirit Vaj u lirit është një anti-inflammator i fort, dhe i që të thonë të gjitha indet, për gjatë rrugëve të frymarjes, duke u lërëntjen dhe ofruar një kalim të pach të ajrit. A i përdojt edhe kundër pes matimit të rrugëve të frimarjes. Avulli Blokimet e hundës janë një nga shkaktarët kryesor të gërhitjes, një nga zgjidit më të mira kundër këtyre blokimeve, janë trajtimet me avull. Kardamom Kardamom është një produkt natural që ndimon në qlirimin e sekrecioneve dhe shblokimin e rrugëve të frymarjes. A i është efikas ndaj këtyre dy problemeve dhe rrugët e pastra të frymarjes do të shkaktojnë më pak gërhitje. Shafrani i ndis, a i është një antiseptik dhe antibiotik i fuqishëm. Shafrani i ndis mund të trajtoj inflamacionin dhe e pakson gërhitje në rëndë. Shafrani i ndis duhet të kombinohet me qumshtin për të qenë efikas kundër gërrhitjes. Kjo pije do t'ju ndihmoj të merrni frym lirisht ndërsa flini. Hithra. Nëse ju gërhisni në një periudhë të caktuar të vitit, kjo mund të jetë si pasojë një alergjie të stinës që shkakton inflamacionin e rrugëve të frymarrjes. Gërrhitja e përkohshme Trajtojt me hitra, një barishtë që lufton inflamacionin dhe luan në rol kundër alergjive. Nëse pini 2 ose 3 fil me qaj hitrë në dit gjatë sti nëse alergjive, ju dhëtë të gërhisni më pak. Hudra Hudra pakson akumulimin e mukusit dhe lufton inflamacionin në rrugët e frymarjes. Nëse gërhisni si pastoj e Hudra do t'ju vinë në ndim. Ajo që ju duhet të bëni, është të përtypni një ose dy thelpin, hudrë dhe më pas të pini, një gotuj për pares të të flini gjumë. Do të keni një gjumë të qetë dhe pa gërritje gjatë natës. Mjalti Mjalti lufton inflamacionin dhe a i gjithashtu pakson ëndjet dhe blokimet në zonat e frymarjes për më tepër, mjalti arrin të zbus fytin dhe të parandaloj problemet e përmëndura që mund të shkaktoj gërhitja. Kamomili Vlerat anti-inflamatore të kamomilit janë të pranuara gjerësisht. Ridhimisht kamomili dimon në ndalimin e gërhitjes. A i që të stonë nervat dhe moskujt e fytit dhe ju ndimon të flini më mirë. Vaju liri Meni një luk gjele me vaj u dhe pini që natë para se të bini për të fjetur. Vaj u lirit lubrifikon fytin dhe zbut gërhitjen. Ju mund të apinja të qëto dit për të ulu nivelin e kolesterolit të keq dhe për të mirëmbajtur nivelet e tensionit të gjakut. Rënjën në pesh rekomandohet për të gjithë njërzit që gërhasin. Aktiviteti fizik gjithashtu, një mund për të parandaluar këtë problem. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin diri që e pat video në ton, shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj,